E kena ble objektin, kjo është objekti jonë, edhe kështu është një biznes familjar. Ne në 20 punëtor. Jam ekstra me knaq se jam bon kraj djathtë babën tem. Kam marrë në vitin 98, si kush do shqiptar me krizat që kena pas. Ja kam fillu punës te ky restoran i parë, kam punu 10 vite, mas 10 viteve e kam marrë këtë restoranin tjetër, këtu që është ngat, edhe mas 3 vite e kam marrë restoranin e dytë ku kam punu, mandej e kam hap pizzerinë që është pizzeria të Gjungtuanësh, dhe mandej e kena ble objektin, kjo është objekti jonë, edhe kështu është një biznes familjar. Fillim ka qenë shumë vështirë, sikurse sikur çdo shqiptar, domethënë me sakrifisa, gjua, sakrifisa, gjanat për me fitu besimin te këta, po me kohë i kena arrit qëllimet tona, me punë, me seriozitet, i kena pas ato qëllimet tona ku kena dashur me shku dhe kena punu në drejtim.